Dynëtori ka shënuar fillimin e vitit të ri akademik në vendin tonë, ndërsa Komiteti Ekspertëve ka vendosur pak ditë më parë që procesi mësimor do të fillohet online, si pasojë e COVID-19. Nga rreth 20.000 student në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, 70% janë nga rrethet, duke shtuar vështirësitë për akomodim, pasi në qytet nuk ka një konvikt dhe të rinjtë janë të detyruar të sigurojnë banesa me qira. Tërmeti 26 nëntorit 2019 ka krijuar një situatë problematike për shkak të dëmtimit të pallateve, duke bërë që studentët që kanë zgjedhur këto universitet të shpenzojnë më shumë kohë dhe para për të strehuar. Ergi Muça është student i vitit të tretë në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Ai thotë se qytetarët e mbetur të pastre nga tërmeti janë zhvendosur në apartamente me qira duke krijuar vështirësi për gjetjen e banesave të lira. Atë në krahasim me vitet e tjera, këtë vit ka qenë pak më vështirë se duke qenë shumë nga shtëpiat ku kam pas nejtur, se kam lëvizë disa, u prishën nga tërmeti, disa nga pallatet që janë të zona më shumë ku kam qenë strehu, tek ujësia si zakonisht është, edhe aty u prishën. Edhe këtë vit, krahasuar me vitet e tjera, ka qenë pak më vështirë edhe më është dashur që të mundohem pak më shumë, në qofë se e gjia për një javë, kur vija viti par, viti dytë, këtë periud mu desh gati dy javë më shumë që të kërkoja për shtëpi dhe ata ishin të zënë me të prenotuara më shumë se... Në të njëjtën kohë, problem është edhe rritja në mënyrë artificiale e çmimeve duke shfrytzuar këtë periudhë. Qofse vjet neve gjenim një banes me 200.000 lekë të vjetra, këtë vit na ka shku me 250 e njëjta banes, sepse duke qenë që ka më shumë që kërkojnë, edhe jemi gjetur përballë kësaj vështërsie. Deri tani nga autoritetet nuk është marrë asnjë mas për të ndërtuar një konvikt, ndërsa të rinjtë që kanë siguruar një banesë me qira, megjithëse procesi mësimor do të zhvillohet online, janë të detyruar të qëndrojnë dhe të nisin kërkimin e një vendi pune për të siguruar jetesën në qytetin bregdetar.